kanë shpërthyer gjirizët e aferave e vjedhjes së shekullit, djegësat, Erjon Velia, Edi Rama, Angela Gaci, kanë dalë kupola kryesore e tyre. Urdhra arresti që lëshoi Najar Ben Ahmetit, kundërmoi dhe u kthye në një bumerang të tmerrshëm për Edi Ramën, e para një zëvendës kryeministër narrati. Shtaja e dyta, Ben Ahmeti i qon selame. Dhe ndaj e ke morë vështi apo jo? Ja kanë prerë rrogën, po se kanë heqë mandatin. Po, kjo është e vërtet. Po, se kanë heqë mandatin. Po, kjo është e pap shemus. A ju me urdhër mandat arrestin ndërkombëtar, por njëkohësisht deputet, po kush e arreston atë me imunitetin e deputetit? As kërkush nuk arreston, këtu është një gjëja më qesharake. Ajo është me mandat, por sot. Po pse e lënë? Po e lënë se a ka frikën.